Një epizod me Azem Sylin. A, me Dajen. Me Dajen. Po, dhe ishte. Nuk ka qenë biseda që këndshme me Sylin dhe ti. Po, ishte në Paris ajo. Ishte pak shumë i acaruar, mbaj mend vetëm portretin e tij, mbante kokën ulur. Tha, ti e filani, po. Tha, unë tha si, se se imitoj do të dialektin, unë si ngoj gazetat, po më ka thënë Zeka që na ke shah. Dhe shumë, kush është Zeka? Këtu më mërzit shumë që nuk e njifja. Unë në fakt e njifja, kush është Zeka? Tha, ta tregoj unë, tha, të shka ti, tha, ta, kur ti heq kryt, ta tregoj unë kush është Zeka. Si është puna, këta shaka, jo më kësha, jo ta heq kryt, jo të këpuz kodën. Shka, o ti, i pas ke vrak ta në Kosovë, që... Ai për burrin, në fakta, unë i kam vra. Po nuk se i kam vra, besoj aji.